Gjysma e njerëzve rreth nesh aktualisht kanë grip ose ndonjë virus tjetër. Por për shkak se jeta e përditshme vazhdon, hulumtimi i bërë nga shkencëtarët nga Universiteti i Arizonës mund të na ndihmojë të kuptojmë se si kapim viruset dhe çfarë mund të bëjmë për të kthyer ciklin. Sa kohë duhet që një virus të përhapet në zyrë? Lajmi nuk është shumë i këndshëm. Hulumtimet tregojnë se viruset mund të përhapen në një vend pune brenda 2 deri në 4 orë. Shkencëtarët nga Universiteti i Arizonës në SBA vendosën një virus me strukturë të ngjashme me atë të norovirusit në disa nga sipërfaqet që prekin shumë njerëz. Pastaj pas një kohe ata morën mostra nga 100 vende të tjera në të njëjtën ndërtesa për të parë se sa larg ishte përhapur virusi. Rezultatet ishin breslënse. Brenda 4 orëve, 40 deri në 60% e zonave të testuara ishin tashmë të infektuara. Për sa i përket vendeve të punës, zonat më të kontaminuara ishin ambientet e përbashkëta, si kuzhina dhe dhomat e mbledhjeve, pasi ka shumë sende të përdorura nga shumë punëtor. Sa herë që prekim një sipërfaqe të tillë, marrim me vete 30 deri në 50% të mikroorganizmave në të. Si mund të shmangi marrjen e gripit apo ndonjë virusi tjetër? Mënyra e vetme për të reduktuar shanset për të sëmurur nga një virus që qarkullon në vendin e punës është të lani rregullisht duart dhe të pastroni sipërfaqet e përbashkëta me peceta antiseptike. Dhe sigurisht, nëse keni simptoma të virusit ose të gripit, nuk duhet të shkoni në punë, por të qëndroni në shtëpi për të pushuar dhe për të dhënë kohë trupit për të rikuperuar.